bësh një selfie është një gest vanitos që edhe mua m'pëlqen, nuk është se e bëj, nuk është se e praktikoj shpesh, por e kam bërë shumë se një herë. Është një gjë shumë e thjeshtë. Mund ta bëj kushdo, pavarësisht nga inteligjenca që ka. Shtypet ikona e kamerës fotografike mbi skermën e celularit dhe pas kësaj më njëherë na rezulton që kemi bërë një foto vetes. Unë sa po e bëra. Dhe është një gjë që e bëjnë të gjithë në botën e sotme. Është një gjë siç e quaj dhe një gjë vanitos që ne ja lejojmë vetes, pavarësisht nga si thuash, nga ekzigjencat dhe respekti që mund kemi për formimin ton kulturor, akademik, intelektual apo ku diun se çfarë. Mirë, po është një gjë që e ka bërë Barack Obama, e ka bërë Angela Merkel, e kanë bërë futbolistë, bëjnë njerëz të artit, televizionit e kështu me radhë. Ne bashkë në hyrje të Jamais Vu sotme do ndjekim një video që zgjat rreth 10 minutë që ka të bëjë me selfin. Në fakt nuk është video, janë si thuash, është një suksesion fotografish të njerëzve të shquar që kanë bërë selfie. Dhe pas kësaj do t'ju prezantoj më njëherë me të ftuarin. Let me take a selfie. E ftuara ime në person dhe është Arbana Osmani. Mirë mbrëma. Shumë faleminderit që. Do çohem, po e kam mikrofonin të pasistemuar. Mirko, ti ulu dhe unë do bëj një selfie, ta kem për vete. Okej. Ta bëjmë shoh ti mos u çoj fare. Mhm. Do të shesh më mirë ta bësh ti? Le të kompozohemi, okej. Gati? Po, bëj disa. Okej. Qesh? E serioseni. Okej. Ja ku jemi. Mira dhera. Arbana si e? Mirë, si e ti? Arbana ka ardhur në studio bashkë me Ledionin e famshëm Top Channelit. Ledionin ka dhe një aparat fotografik. Nuk po bën selfie, po bën foto. Po na bën ja dy foto. Kështu që përshëndesim. Kam kohë që kam dashur të ishe këtu, nuk e di, më shmangur? Jo, nuk jam shmangur, ka qenë thjesht muaj shumë ngarkuar, muajt për para verës, me dy programe paralele që unë kam patur, edhe DL edhe Big Brother, pastaj gjatë verës unë kam udhëtuar shumë, nuk kam qenë shumë shpesh në Tiranë, edhe plus që kam patur gjërat mia personale dhe tani ishte momenti i duhur dhe të falenderoj shumë që më ke pritur edhe nuk e mërzitur. Jo, jam i kënaqur që këtu. Faleminderit. Ti selfie bënë, sigurisht? Kam bërë 3-4 duhet t'jenë gjithsej në Instagramin tim. Mua nuk pëlqen selfie, t'ja bëj vetes. Do me thënë, nuk pëlqen fare si dalë kur bëj selfie. Do me thënë, mendoj që dalë shumëtuar. Por, është shumë bukur kur del me tjerët, edhe kam një selfie me mamin, kam selfie me shokët, kam duhet kemë 2-3 selfie me kolegë. Edhe nuk shoh që kanë diferencë. Kush diferencë që thua kur bëj selfie dal nuk dal mirë, kur ma bëjnë të tjerë, kur bëjnë të tjerë dal mirë. Nuk duket vetë se budallaqe, domethënë me telefonin kështu që qesh edhe po i bëj një foto vetes. Ja po mirë dikujt. Ja po qesh. Po këto çupat e famshme që bëjnë selfie dhe zbulojnë dhe i botojnë në Instagram. Dëgjoj. Ti i shorton këto? Jo. Nuk ka as, domethënë secili bën atë që do dhe nuk ka asnjë gjë të keqe të bësh foto. Po ti s'do të bëje. Unë nuk do të ta bëja dhe nuk do doja që njerëzit e mi të afërt bënin vetëm selfie gjithë ditën. Nuk shikoj ndonjë bukuri tek të pozuarit përpara telefonit kur je vetëm kështu, edhe të ndarit në rrjet. Dhe mua m'pëlqen shumë njerëzit që qeshin, dhe jo ato që i bëjnë buzët në mënyrë çuditshme, po është thjesht, domethënë, është zgjedhja ime dhe dëshira ime, nuk do të më thënë që nuk kanë vlera ato njerëz ose. Po te fakti që një pjesë e këtyre celebriteteve dhe
çupave, edhe vajzave të famshme, Rihanna, Lady Gaga, e zbulojnë veten, si të thuash, gjithkohë si bëjnë selfie, dhe demonstrojnë një lloj lakurisie për vajzat plot. Jo, ato janë pjesë e show business, dhe në show business sot, të qenit seksi, është rëndësishme. Shumë e rëndësishme dhe ne e dim edhe e kemi pranuar që të qeni provokuese, natyrisht tani në biznes muzikor është egzageruar, mua m'vjen keq që është egzageruar, shikoje MTV Video Music Awards duke si një sex show, nuk duke më as si një shfaqje muzikore, duke si një shfaqje seksuale, dhe të parit femrat të prezentuarit në atë mënyrë si objekte seksuale, në një kohë që feminizmi ka luftuar gjithë këto vite për ndryshuar gjërat në këtë vend, të vjen keq. Megjithatë, Rihanna, Beyoncé, artistet tjera janë aktualisht ato që predominojnë klasifikimet, kanë të ardhurat maksimale dhe janë ndikuese tek vajzat e vogla që i ndjekin. Po më prandaj ta bëra pyetje, se ti the diçka shumë të rëndësishme, ose të paktën diçka me cilën un jam tërësisht dakord, që si thuash këngëtarët që janë shumë të mëdha, edhe që janë më të mëdha a prescindere, kur thonë italianë, pavarësisht nëse janë të bukur apo s'janë të bukur. Rihanna është edhe botërim me kapot në verë, kupton? Me kapot ushtaraka, ajo është këngëtare e madhe. Me edhe këto e si thua se seksualizojnë performancën e tyre. Dhe është një gjë që mua unë kam qejf trupin lakuritë në femër, po nuk një këngëtare e madhe kur e bën këtë gjë nuk se si duket në bezdis. Po të rinjve i pëlqeni, ka pëlqyer Madonna në të dhjetën, i pëlqen Beyoncé tani, do me thënë, kur bashkohen të dyja bashkë, edhe talenti, bashkë me këtë trupin e bukur prej kukullë, me format perfekte që ajo ka, ti thua, ja bën halal, e kupton? Edhe në qofë se nuk të pëlqen ky seksualizimi i madh i artit. E kundër të ndodhë, kur ndodhë, do me thënë, kur ka vetëm paraqitje seksuale, dhe nuk ka talent. Ka disa personazhe shqiptare që përfshihen në kjo kategori. Vetë zhvishen shumë. Nuk besoj që ka vetëm personazhe, pra ka personazhe të gjithë botën. Do me thënë është Kim Kardashian, që është, le themi, inspirimi shumë personazhe. Jo, ajo dihet, ja, nuk ka ndonjë vlerë, sepse ka dalë nga këto situatë. Reality, po. Ka provuar ajo edhe këngën, s'ka kënduar dot. Ka provuar edhe aktrimin, s'ka aktruar dot. Më provon vazhdimisht gjëra. Ti ke pozuar e zhveshur? Më shumë se të ndonë. Unë kam problem, pozoj e veshur. Se të ndonë në E ke problem? Jo, më e zhveshur. Jo, nuk kam pozuar e zhveshur. Ke kompleks nga lakurisia jote? Jo, nuk gjej arsye pse të pozoj e zhveshur. Por në kopertinë në revistës Vogue, fjalë vjen, mund të dilje? Jo. As me slip? Jo. A nuk do dilje? Jo. Dhe nuk do të inspiron, dhe shumë e madhe para. Nuk ata më kanë shkruar, po jo. Jo, unë po e supozojnë nga i se situatës. Pak të më lërë supozojnë. Jo, okej, po jo. Po ti nuk do bëjë, a? Jo. Jo, okej. Në fakt, jam që kemi befasuar nga përgjithë, sepse kam përshtype 95% e qupave do pranonin. Revista Vogue, që është përndahat gjithë ndej, në Kopertin, e zhveshur jo tërësisht, me... Jo, pranoj sepse kanë qef, sepse duan të shojnë vetën ashtu, sepse ju sjell shumë të mira materiale pastaj, ose ju sjell një njohje më të madhe, një famë më të madhe, po më thjesht nuk e shoh vetën. Si nuk e bën. Vjen mirë. Nuk është se jam unë më mirë, ose ato bëjnë gabim. Thjesht nuk pëlqen. Fillojmë intervistën? Yes. Se s'kemi filluar akoma. Foto e parë. Kamera. Është shumë e thjeshtë për mua të flas për punën. Mund të flas si gjithë ditën. Jam shumë e apasionuar pas punës që bëj. E dua shumë punën time. Edhe me kamera nuk është se jam lidhur unë që në fëmijëri, në kuptimin që nuk kam patur në familjen time njerëz të cilët kanë punuar në televizion ose kanë punuar në botën e filmit. Domethënë background-i im familjar është krejtësisht i ndryshëm nga puna që unë bëj. Kam një baba që është fizikant, matematician, kam një nën që ka qenë mësuese frëngjishte, më thëmë pa lidhje me profesionin tim. Me kameran unë jam njohur kur kam filluar punë në televizion në Top Channel. A para që filluar punë, ti nuk e kështë quar kur në përmëndje që... Unë e kam quar vazhdimisht në përmëndje dhe ajo që unë kam dashur gjithmonë të bëj është të punoj në televizion dhe të jem përpara një auditori, të jem përpara kameras, të jem në ekranet e njerëzve, këtë gjë e kam dashur gjithmonë. Që nga mosha, e? Po, nuk di ta them saksisht, po që nga fëmijëria. Që nga fëmijëria, që kur shikoja spikret e lajmeve, përpiqesha të imitoja, siç më tregojnë prindrit, krijoja ato spektaklet, mini spektaklet. Po kjo demonstron që ti, që është atë moshë, si thuash, ke pasur këtë tendencën për ta shfaqur veten, të protagonizmit, apo të famës.
Me qa mund shpjegohet kjo? Nuk di ta them, sepse unë përveç punës që bëj, jashtë punës, nuk është se kam një sens të madh protagonizmi. Për shembull, kam shumë dëshirë të shtroj darka dhe dreka në shtëpi të ftoj njerëz, po nuk jam unë që ndraj tavolinës. Unë dua të dëgjoj të tjerët të flasin dhe dua që të ndaj me njerëzit, mos jem unë në qendër të vëmendjes. Kështu që kam përshtypjen që ka të bëjë thjesht me idenë e të paturit besim në vetvete se mund ta bëj këtë gjë mirë, mund t'ia dal ta bëj mirë. Kjo është një shpjegim, që i bën ti, po kam përshtypjen që këtë gjë nuk e ke menduar moshën 70 vjeç. Kështu që 70 vjeç, ndoshta jo, po 10 vjeç i kam patur me siguri dhe të qarta sepse isha në spektaklet e shkollës. Unë kam prezantuar festën e abetares. Domethënë, unë nuk isha një element të festës abetares. Unë i thash mësueses time, kujdestarit të klasës së parë që unë dua të jem prezantuesi, ja, dhe atje kam qenë 70 vjeç. Ti mendoj që e zonja? Unë mendoj që jam e zonja në punën që bëjt dhe kam nevoj vazhdimisht për të mësuar gjëra të reja, për të përmirësuar, po kam një loj vetbesimi që më ka ndimuar. Ka të tjerë, ka vajzat tjera që janë gjithashtu zonja në fushën në botën televizive? Ka. Më thuaj një emër. Oh, ka shumë, jo një, përmend disa. Janë disa që unë i vlerësoj edhe me cilat janë edhe shumë afër. Për shembull, mika ime më e mirë është Jamie Sheu, që është prezantuese në televizion, ashtu siç edhe unë. Ka vajza të tjera në Top Channel që janë shumë të talentuara dhe që e bëjmë shumë mirë këtë punë, ashtu siç ka dhe vajza jashtë Top Channel, siç është Alfita Vesiu, Rudina Magjestari, në punën e vet janë të gjitha shumë të mira. Po nga djemt, përveç Ledionin që kemi këtu. Unë jam rritur me Adi Krastën, edhe kam vlerësuar gjithmonë si një ikonë e televizionit, edhe më ka pëlqyer gjithmonë Adi. Njëkohësisht jam rritur me këngët e Ardi Gjevres, fillimisht, do të thënë unë dija përmendesh vargje për veten, dhe të parit ata tani në ekran si koleg është një privilegj i madh për mua, realisht. Aq më tepër që vi nga një qytet shumë i vogël, i shikoja në Burrel, nuk i shikoja në Tiranë, nuk isha mundësinë të shikoja në rrugë, i shikoja vetëm në ekran dhe janë të dy personalitete të televizionit që unë vlerësoj shumë. Mirë, të vë pak në vështirësi unë. Është krijuar ndoshta është. Do zgjedhur me Saditin edhe Arditin tani. Ndoshta ka qenë një gjetje, aty do vi po. Ndoshta ka qenë një gjetje mediatike për ne kemi çik zakone që krahas njeriu të Zot, gjejmë edhe të dytin për të krijuar një lloj rivaliteti të thjeshtë. Do të thotë se është pa Zotit. Ka qenë Ismail Kadareja, jo, kjo mund të jetë rast tjetër. Ka qenë Ismail Kadareja, ne më njëherë kupton kemi gjetëm drejtore. Drejtore gol, kupton? Edhe kështu, ky lloj dualizmi ka qenë gjithmonë krijuar. Kjo është ne kemi këtë që mos i ngrem shumë vlerat njërit se mos i rritet mendja. Tani sigur të këto italianët kanë një shprehje ki buteresi dalatore. Adi Krast apo Arti Çebra. Me fjalë, cilin për ndonjë që nuk di italisht, por unë jetojmë edhe një ditë që dar deri italisht. Në fakt nuk është asë vërtet. Me cilin do hidhje nga tora simbolikisht, ose asnjëherë do të nga Kështjella. E di si është puna kur i shikon nga Burreli, ose edhe nga Tirana, nga shtëpia, nga ekrani, ti gjykon vetëm personazhin. Sepse ti shikon personazhin, domethënë shikon personazhin Adi Krasta dhe shikon personazhin Ardi Gjebrea. Kur vjen këtu në Tiranë, pastaj fillon punë edhe në televizion, ke mundësinë të njohësh nga afër, ke mundësinë të hash drekë me ta, ti ftohesh te shtëpia. Ti njeh si paketë, domethënë njeh talentet e tjera të tyre, njeh njeriu, njeh atë çka ata janë jashtë ekranit. Bashorti im e ka emrin Ardit, dhe ja kanë vënë pikërisht një Ardit Gjebrea. Po. Dhe kjo më ka bërë që të lidhem akoma më shumë me Arditin person. Por kjo nuk do të thotë që nuk vlerësoj Adin, me gjithë karakterin e tij të kompleks. A pse është zevzeka? Jo, nuk është zevzek. Thjesht kompleks, mbetemi me kompleks. Kështu që po zgjedh Arditin. Jo, po. Po pëlqen njerëzit që nuk zgjedhin. Ja, më mbëlqen, shumica e ftuarve të mi, kur nuk bëj pyetje të tilla mistrece, devijoj. Evitoj përgjigjen, më thënë. Kështu që më vjen mirë që je një vastrime, sepse duhet trimëri, ëh, për të thënë këtë gjëra. Jo, e kam vërtet. Sepse njerëzit besoj që do marrin nat për zgjedhje të tilla. Edhe unë shpresoj, po njerëzit si të qoftë që janë brenda nuk e japin përgjigjen, sepse e kanë mundësinë të bëjnë bisht dhe bëjnë bisht. Atëherë, kohët e fundit, gjë më rëndësishme që ke bërë është ke drejtuar Big Brother. Jo. Në fushën televizive. Në fushën televizive, një gjë shumë e rëndësishme për mua ka qenë drejtimi i EDL, një program që zgjat 6 orë. A nuk e quan Big Brother më të rëndësishme? Jo, nuk e quaj. Nuk e quaj më të rëndësishme, sepse Big Brother është
bërë rutin për mua, të them të drejtën. Domethënë, e diella ishte një sfidë tjetër ku unë do shfaqja më shumë anën gazetareske time. Dhe ishte një ishte dhe një tjetër sfit për të mbajtur audiencën për para ekranit, sepse ishte një konkurencë tjetër e fort që ishte Arditi, nërkoj që Big Brother ende nuk e ka atë konkurentin që me cilin ti ke frikë të ndash audiencën. Big Brother ndiqet frikshmërisht. Ndiqet akoma, po. E si shpjegohet kjo? Besoj që... Për drejtuesën e programit, Big Brother është bërë pak kështu i gjëzë këndshme, le të themi monotone, po e them unë, nësa njërë që vazhdojnë të ndjekin. Jo, nuk është, unë jam shumë mirë njohës e Big Brotherit. Jo, monotone po e them unë, thesh. Për atë që kam ka dhe, për emocionet që më ka dhe X-Pari dhe për famën pastaj. Mendoj që Big Brotheri është ndjekur shumë, sepse ka qenë një program i bërë mirë. Mendoj që programet e bëra mirë, ndiqen, pavarësisht nga formati, pavarësisht nga dëshira e shqiptarëve për qenë pak vajërisë, për të bërë pak tash e theme, për të marrë pak me punët e tjetrit, pavarësisht nga personazhet që ndryshojnë vazhdimisht, unë mendoj që ka qenë një program i bërë mirë. Dhe kur programet bëhen mirë, atëherë ndiqen, kanë sukses. Ka ndonjë program që do doja të bëja, por nuk e ke bërë për jashtë pritjet deri tani? Oh, ka shumë programe që unë do doja t'i bëja dhe që mendoj t'i bëj në të ardhmen. Domethënë, jam vazhdimisht. Çfarë ditë çfarë janë? Apo, më thënë. Jam vazhdimisht në konkretisht, në termë konkret, thua doni Jo, në termë konkret, edhe nuk kam pse të them, sepse nuk është se kam një gjë të afërt për të bërë tani, por vazhdimisht, sa herë që frymëzohem, mendoj që, oh, ta bëj këtë gjë në televizion. Jam, mund të them se çfarë nuk dua të bëj për ca kohë në televizion, që jam e sigur që nuk dua ta bëj këtë gjë, janë programet e gatimit. Sepse shumë njerëz pas daljes librit, menduan që unë do kisha dëshirë të bëja një program gatimi, po... Për këtë gjithë do flasim, sepse unë kam vështirën që e nëzitur nga suksesi libri, sepse kam marrë vesh që libri shqitur shumë. Po. Êshtë lemi vërtet. Po, po. Kjo shqitur shumë. E nëzitur nga suksesi libri, kam zgjedhur një foto, po që do nga provokoj diskutim lidhur me gatimin edhe edhe me libri. Mirë atëherë, unë kam shumë foto, do doha t'i kalorin në gjitha, mirë për në fakt biseda edhe ngecet e një foto të saktuar. Tani është rada e një videoje, mirë po videon, këtë po e them regjisë, se duan vetëm 10 deri 15 sekonda dhe pastaj të na kthej përsëri në studio. Edhe video le të rrjedhë në ekran, ne vazhdojmë bisedën. Asku që ka për e mëndje që unë Arbano Smari mund të mund të në zirja Dhe i vëzat dele Apo ke lidit me familje tila? O, kam shumë lidit me kafshet edhe kam shumë lidit me fshatin dhe unë jam shumë apasionuar pas fshatit, vdes pas fshatit. Vdes shumë në letër, në teori? Jo, unë kam kaluar një pjesë fëmijërisë në fshat. Gjyshit e mi, nga babaj, kanë patur një shtëpi të madhe në fshat, në Maqellar, dhe gjyshim ka qenë se themi pak i pari fshatit, me shumë toka, me shtëpi të madhe, me baqe të madhe, me shumë dhen, me shumë dhi, me ahur të madhe, familje madhe, 7 fëmijë, me nipër, me mbesa. Dhe kur kam qenë vogël, kaloja pothuajse gjithë verën në fshat, do të thonë maj qershive, maj manave, maj pemve, shkoja me dhen, me xhaxhajin tim, me bukë me vete. Unë jam shumë e lidhur me fshatin dhe ajo që i them vazhdimisht bashorit tim është që sa po të mundemi, sa po të kemi mundësin të ndërtojmë një shtëpi në periferi të Tiranës, diku ku tjetë një vënd që unë të kemë kontakt me natyrën, e dua shumë natyrën, dua të kemë një kopsht, dua të kemë kafsh. Më thënë, jam... Do mbaje dhe dhënë? Unë me qef do mbaje çdo gjë, edhe gomarë do mbaje, edhe kalë do mbaje, çdo gjë. Po, momentalisht nuk e asë i kafsh? Momentalisht nuk e asë i kafsh, sepse më duhet tortur t'i lë vetëm. Unë punoj shumë dhe nuk kam mundësi të ri dhe të kujdese me to. Po, te mami im ka një mace, ka patur gjithmonë mace. Kur është herë fundi që ke qenë në fshat? Ah, kjo është, do më thënë, në fshatin tim, apo në fshat në përgjithsi? Jo, në fshatin thënë, se në fshat mund të kërën rrugët dhe një rrugës në nuk edhe një mëzeqe, në qëhet vizit në fshat. Sepse, jo, kam qenë në Valbon, shkojnë shpesh në Dardë, shkojnë shpesh në prej gati 15-20 vitesh, nuk e di tani. Do të thonë që kur kemi ardhur në Tiranë, unë nuk jam rikthyer më as në Burrek dhe as në Maqellar, sepse njerëzit kanë ardhur këtu. A nuk e asnjëri?
Nuk ka asnjë rri aty, është Biabra Tiso. Sepse isha gati të bëja pyetje pse dhe të bëja vëzhgimin, e shef që nuk je shumë lidhur me fshatin, por paske bëhet jo, paske. Jo, po nuk ka asnjë rri, është shtëpia e braktisur. Do paske njerëz. Dhe e di që do të trishtohem shumë kur ta shikoj që nuk është kujdesur asnjë rri, është rënuar, është. Dhe këtu përgjithsisht këtu fshati është parë, është këtu ekziston edhe paradigma e fshatarit, ëh? Po. Që është. Edhe brisisht njerëzit ardhur nga fshati, apo e ardhur nga provinca, ku bëj pjesë dhe unë, ku bëj pjesë dhe ti, si shtua. Deri para shumë kohësh e kam pasur vështirë, vëton të depërtojme në jetën metropolitane, sepse ishe sunduar nga klanet. Është akoma kështu sot? Për njerëzit që vinë nga provinca? Nga Bureli, nga Skrapari, nga Tropoja, nga... Nuk di ta them nëse është kështu, sepse unë nuk kam realisht kontakte me... Kështu është përvoja jote, ti ke i afirmuar kollaj, si të tuash. Jo, unë nuk jam afirmuar kollaj, unë kam shkuar... Më thënë, kjo është hera e parë që unë dalë, vinë një studio televizive, pas i kam filluar punën Top Channel, dhe më thënë prej gati 13-14 vite, sa u bën, unë nuk kam qenë në asnjë tjetër studio televizive. Por përpara se të shkoja në Top Channel, unë kam qenë në çdo studio televizive të mundshme për të bërë audicione për të filluar punë. Kam bërë telefonata që të mund të filloja punë, të hyja në një zonë, se unë dija vetëm gjuhë huaja. Kisha mbaruar shkollën e 8 vjeçaren, klasën e 8, edhe doja punoja përkthyese diku në një zyrë notariale. Më thënë, nuk ka qenë e thjeshtë, absolutisht. Në kjo është hera e parë që ti je në një studio që nuk i përket Top Channel-it. Po. Mbas momentit që ti e bërë famshme. Po. Jo, mbas momentit që ka filluar punë Top Channel. Po, kështu ka qelluar apo ke zgjedhur ti të mos shkosh? Jo, kanë qenë një sër arsyesh, ca herë jam ftuar në programe që nuk kam patur çfarë të them, ca herë jam ftuar në momente që nuk kam patur se çfarë të them, ca herë kam qenë në zonë me projekte paralele, ca herë kanë qenë programe që... Mua më shkon mendja, po bëj një lloj insinuate, do më shkon mendja që ti je Top Channel, Top Channel është televizion i rëndësishëm nacional, ti je afirmuar tani, çfarë merr ti me çikërrimën që thonë ande këtej? Jo, mendoj që Top Channel është televizioni më i mirë në vend, por nuk mendoj që nuk ka të tjerë të mirë dhe që bëjnë programe të mira dhe që ka gazetar të mirë dhe që ndiqen. Mua më vjen shumë mirë që ti je te Zemë Vyja dhe është hera e dytë që jam me mua, po herën e parë kishim në kemi qenë shtëpi. Kishim në Top Channel, në shtëpi, siç e quan, siç e quan dhe Arbana. Ne tani do të lojmë në publicitet pak minuta, pastaj do kthehemi sërish me Arbana Osmanin, me foto të tjera, me video të tjera. Ok, jam me Arbana Osmanin në studion e programit Zhamë Vy. Ndërkohë me këto pamje, si thua, kemi mbaruar punë. Presim foton e radhës. Çuni jote është? Jo. Besoj që 98% femrave, po të shikoni një imazh tillë, do ishin vdekshë sa i miru, që që i mjusit. Unë nuk jam të kjo. Nuk kam qënë ndo një herë kaq entuziaste për... A këto shprejë, nuk dalë nga goja jote? Jo. Nuk kam qënë kaq entuziaste për ëmbëlsinë e fëmijëve. Mua pëlqejnë shumë fëmijët, por nuk jam nga ato që kur shikoj një fëmijë të vogël entuziazmohen edhe pëlqejnë edhe kapin edhe pusin. Mua kjo më duket shumë i lezetshëm, edhe më duket i karakter shumë i lezetshëm, edhe tip shumë i lezetshëm, edhe do doja shumë të flisja me të. Kam patur shansin të punoj me fëmijë tek programi 1001 pse, që unë kam drejtuar për 2 vite radhazi, kur ma propozoi drejtori i Top Channel që unë ta bëja këtë program, e thash, unë me fëmijët, më thënë, a të duke pa mund? Shtidje kam, po, ishte disa vite më përpara, me gjitha të thash, okej, në qofë se ti mendojnë që unë mund të aboj, po dhe unë mendojnë që ti e bënë, bje figur populore, edhe kalamajt kanë qefë, kanë parë të Big Brother, okej, dhe atëherë fillua të lexoj dhe shumë libra në lidhje me mardhënit me fëmijët, sepse ishte
Ka qenë një nga programet më të vështira, një mendim se më të bukura, po më të vështira për të. Pse e ke përgatitur vetëm për duke lexuar dhe libër, a? Po patjetër. Patjetër sepse unë nuk jam rritur me fëmijë të vegjël. Domethënë un kam dy vëllezër më të vegjël, po që janë gjithsesi shumë të rritur dhe po ti ke talent natyral me për të komunikuar me të gjithë edhe me fëmijët. Pse? Ka ndihmuar libra thotë? Patjetër që më kanë ndihmuar librat. Për shembull, një nga gjërat që kam mësuar është që kur je i rritur me fëmijë, duhet të flasësh si i rritur, jo si fëmijë. Më thonë, mos e thuaj, do të kom pas tasi, do shkom të lodrat, do shkojmë të lodrat bashkë tani. Më thonë, a këtë gjë e ke menduar apo e ke mësuar nga libri? E kam mësuar, nuk e dija. E kam mësuar. Edhe është kështu, po? Edhe është kështu. Kështu që atëherë jam kënaqur shumë. Do të thënë, kishte vështirësitë më dha punë, sepse ti duhet nxjerrë edhe emocionin atë program, do të thënë, duhet nxjerrë më të mirën e fëmijëve, të nxjerrë ata të lezetshëm që të bënin për të qeshur, të nxjerrje natyral, të merrje më të mirën e tyre, po jo të gjithë, tani unë e di që për prindin se cili është më i miri në botë, po jo të gjithë fëmijët janë super inteligjent. Po një nga kërshërit e mija është, është ato fëmijët ishin spontan, apo ishin të kopsitur? Si ato fëmijët kopsiteshin shumë shpesh ka prindrit, me gjithë se vazhdimisht ju thuaj nga produksioni që mos. Lërin i tjenë natyrshëm. E ti mendojnë që kopsitja, po i mbajmë të termi, i prishpun programit dhe vetë fëmijës apo i prishpun programit. Patjetër edhe fëmijës, sepse ti e dallon një pyetje jo natyrale të bërë nga një fëmijë dhe e dallon një pyetje naive të bërë nga një fëmijë. Patjetër. Kuptohet. Pastaj janë prindërit që vijnë të kapin dhe thonë, "Lëre të flasim çik më tepër çuni, merr pak me gocën time, nuk e po ja varr shumë gocës time." Pastaj janë vetë fëmijët që duan vëmendjen tënde gjithkohë. Arbana, unë shkoj në balet, thoshte njëra për shembull tjetër. Arbana, unë mësoj anglisht, domethënë ishin 10 fëmijë që donin. Unë sa e mbaroja regjistrimin e programit, se bënim regjistrim në mëngjes nga që fëmijët nuk rrin dot zgjuar deri vonë dar. Unë mendoja që kisha humbur 2 kg, 3 kg. E thoya nuk e bëj më. Pastaj e bëja prapë, do ta bëja prapë atë program. Po mirë, për të kthyer te foto edhe për të qëndruar te ky lloj diskutimi. Se më duket që e pabesueshme që ti me fjalje e paaft për t'i thënë një fëmijë që vdekësha të hëngësha sytë. Thjesht, unë mendoj që ka fëmijë që janë shumë të lezetshëm edhe ka fëmijë tjerë që janë më pak lezetshëm. Do të thënë gjithë fëmijët janë absolutisht, se nuk dua të keq kuptohem, janë dhuratë e Zotit. Është shumë bukur bekohesh me një fëmijë. Unë kam fatin që po bekohem me një fëmijë, aktualisht jam 7 vjeç. Dhe është sa ko ke? Kjo nuk ka shumë rëndësi. Rëndësishme është që unë jam shumë e lumtur, edhe kam menduar gjithmonë shtatzanin si një periudhë shumë të bukur, po njëkohësisht edhe shumë private, shumë personale. Kemi zgjedhur që ta mbajmë jashtë fokusit të punës time, sepse puna ime nuk lejon bash shumë gjëra personale, kështu që unë do shkëputem nga televizioni për ca kohë. Kjo është dalja ime e fundit për ca kohë. Për ca kohë, domethënë. Për ca kohë, për derisa unë të jem gati. Nuk, domethënë, nuk bëhen dot plane. Po, nuk e di, për dhënë një shifër kështu për afruar, po mund zgjasi një vit. Mund zgjasi një vit, mund zgjasi 2 vjet, mund zgjasi pak muaj, nuk e di. Vetë ti këtë vendim e merr si nën potenciale, si nën e ardhshme, edhe nëse qysh tani ke filluar të jetosh si nën, edhe po sakrifikon profesionin? Jo, unë nuk po sakrifikoj profesionin. Unë kam luksin të kem drejtues shumë mirë kuptues në Top Channel, cilët kur ja kërkova këtë gjë, më thanë, bëja të çka ti mendojnë që është më e mira për ty. Kam një bashkëshor që më mbështet në çdo vendim që unë marr. Është thjesht besoj një dhuratë që unë ja bëj vetes, pasi kam punuar që në moshën 15 vjeçare pa pushim dhe kam qenë në ekran për gjithë të kohë. Ti je gati për të bërë nënë? Po, besoj që po. Po. Është e parë që flet për të gjë? Nuk. Po. Dhe e fundit besoj. Si dihet, po. Jo, kam vërejt që më shumë se një ke përmëndur të shoqë, është repare që fletë për të shoqë, e përmënd, nuk është se ke folë në një gjithë, Shiko, në lidhje me gjitha këto gjërë personale, nuk është se ka në i dëshirë të madhe për të mbajtur gjëra sekret, ose ka në një që për të mbajtur sekret. Jemi thjesht njerës që kemi zgjedhur të jetojmë jetën tonë personale, largë punës time, dhe larg punës atij, ai ka një profil krejt tjetër, po unë nuk përfshijem në punën e tij, ai nuk përfshihet në punën time dhe unë nuk dua ta përfshij në punën time, për aq kohë sa ai nuk do të jetë një person publik. Është djalë apo vajzë?
është një fëmijë që mezi po e presim. A nuk do të thuar djalë vëllaz? Jo. Dhe po ti mendon që fëmija e njeriu të famshëm është shumë mirë që është i njeriu të famshëm apo është mund të qelloj që ti edhe keq është njeriu të famshëm sepse krijon një apoton krijon një raport caktuar me shoqërinë, duke qenë duke pas prindër të famshëm, kupton edhe gati ti je i kondicionuar në jetën tënde dhe në formimin tënd. Unë nuk kam asgjë kundër atyre që i bëjnë fëmijët e famshëm, duke qenë vetë famshëm. Zgjidhja ime do jetë që fëmia im të vendos vetë nëse do të bëhet i famshëm apo jo. Po ai do jetë djali i mamas famshëm. Po fotografi do rinë albumin e familjes, nuk do dalin në Facebook. Asë në përrejtisë. Ja, po në kanë fjallën për një pirullë pak më vonë, a i do bëhet 70 vjeqë, a i është ajo. Po. Edhe a i do jetoj me ide. Ta përmjerë më që 70 vjeqë. Po ti e ke, në që di bërgën, e këtonë kisha katolike, e quen të njizu të një, bile njëzë mund thonë dhe të droj, unë për të themë. Unë besoj që nuk bën projekte për të ardhme në fmive, ka të papritura gjithmonë, besoj që do jenë vetë ato që do vendosim për gjithçka dhe unë do respektoj çdo vendim. Unë këtë diskutim e bëj sepse është diskutim që kam bërë edhe me fëmijët e mi, unë kam dy djemtë të rritur, kupton, dhe është diskutim që unë e kam bërë, kupton, edhe ata kanë që ka pas mundimin për ta bërë më shumë se një herë, sepse ata janë, si thua, fëmijë dhe një burrë le të themi të famshëm, kupton. Edhe ata kanë një përvojë të tyre. Bile, ma ka thënë shpesh herë që do ishte më mirë që mos ishte i famshëm, kupton. Unë do kujdesem që mos ma thonë këtë gjë, do më thënë mos cënoj fama ime mirë qënjen e atyre, mirë rritjen e atyre, dëshirën e tyre për qënë në privatësi. Deri tani ja kam dalë, besoj që doja dalë. Të bësh mama, besoj që është një nga gjërat më të rëndësishme në këtë botë për i femër, apo më rëndësishme? Besoj që është, ajo që përpritoj në tani është një ndjenjë shumë e bukur. Okej, më vjen mirë që sot kam luftuar dy veta. Kjo shumë i lezeqë. Kjo shumë i lezeqë. Mirë dhere, foto tjetër. O zonë! Sa për kemi bërë? Bërin i ndoj një filter. Nuk e di, këtë foton të të nëzirim në... O zonë. Në Facebook. O zonë, të nëzirim. Nështë ta mund bëjmë një tjetër për të nëzirim Facebook. E di që... Nga kjo situatë, po më linë ideje që të bëjnë një selfie vazhdimisht me të ftuaj dhe të kemë, ta kemë si arkiv timi për Zhamë Vynë. Shumë mirë. Është lament ideje. Po këtu jemi tre veta gjithmonë, në? Mirë dhere, e cimë tutje, foto tjetër. Bile nuk ka foto, janë ca pamje filmike, të cilat një të të ligem një 10 dhe në 15 sekonda, sërish. Edhe pas të këthejmë këtu. Prishë gjakon. A, pëse është... Jo, në kështu parë ti nga të jam kështu. Po, më nga të smojnë. Parat më nga të smojnë. Unë jam rritur në një familje që nuk ka qënë... Ata kanë të gjithmonë që nuk kemi qënë as të varfër, as të pasur. As ta kanë mbaruar, as kemi patur tepër. Më ndoj që kam rritur në familje të varfër. Më rritur një familje që nuk i lejoni do të vetes uthime, pushime, me thënë, logaritej qëtë gjë, përpiqeshin bënin maksimumin që fëmijet kishin ushqimin edhe mos i mungon të asë gjë, absolutisht, qita sakrificat e mundshme, por nuk kanë qenë e jetë pasur, nuk janë dhe faktikisht besoj që nuk do jenë. Për herë të parë, kam fituar parat e mija vetë duke përkëthyre për qatë huajt të karitasit në Burrel. Dhe nuk ditët a përshkruaj knajsin që kam provuar kur më kanë paguar. Më thënë, ka qënë një emocion i madhë që unë bëra një punë vetë dhe tani do kisha parat e mija, cilat naturisht dhe e për mamit dhe babit, nuk është se do t'i mbaje vetë, por kisha fituar unë, ditë shka. Kur pastaj ka marë rogën e parë në Top Channel, që ishte rogën e parë serioze, me gjithë se unë kisha patur përvoja tjera të vogla tek gazeta dhe radio intervista, kur ka marë rogën e parë, kam marrë vllajin tim të vogël, Shpatin, që cili ishte 2 vjet më i vogël se unë,
dhe kemi shkuar, kemi ngrënë një pizzë tek Juvenilia. E asaj kohë. Sa herë kaloi aty për shkuar në shkollë te pizzeria, vinte ajo era pizzave, më ngacmonte era pizzave shumë. Ti sa vjeç ishe atëherë? Kur mora rolin e parë? 15 vjeç. Ti je me fatë? Kam qenë me fatë për çfarë? Je me fatë, mendoj këtë, 15 vjeç kam marrë rolin e parë. Është një situatë jo shumë e zakonshme. Unë kam marrë rrogën e parë. Ne natën në radio ishim përgjithsisht sa i moshe, domethënë kemi filluar shumë të rinj ai brez. Unë e konsideroj veten me fat, më shumë për shkak të njerëzve që kanë patur fatin të kem rreth e rrotull, familjes, miqve, bashkëpunëtorve. Por jam gjithashtu një vajzë që kam luftuar të punuar shumë dhe kam kërkuar gjërat që kam. Në fjalë suksesin tënd dhe çka ke arritur, ja dedikon më shumë punës tënde. Pa tjetër, ja dedikoj punës time, jo, ja dedikoj punës time. Në gjohë, dhe fatin andimon, në? Pa tjetër që fatin andimon, thash, mua, dhe me thënë, unë jam fatlume sepse kam patur afër njerëz cilë më kam frymzuar, vazhdimisht, edhe më kanë shtyrë më tutje, dhe me thënë... Po, bjen të parat, aty se isha dhe dishtë... lëre, va të parat aty. Po, jo, po thëja që kam patur prinder të cilët më kanë ndihmuar të kuptoj që është e rëndësishme ti kërkosh dhe të luftosh për gjërat që do. Ky është fati më i madh. Kesh një familje të tillë, kesh miq të cilët mbështesin për zgjedhjet që ti bën. Edhe të thonë që shiko, e ke gabim lërë këtë. Jo, Arbana, ndërkohë se aty rrjedhin tufa lekë që ne diskutojmë këtu, edhe ka njerëz që na shohin edhe përgjithsisht un kam vore që në diskutimin publik dalin edhe njerëz që nuk e kanë për gjë, faqe botës ta tregojnë. Poetizojnë rëndësinë e parasë, edhe me këtë dashje pa dashje përcjellin se thua që dhenë një tamajet madhe për para që është legjitime, mi po në Shqipërinë, rrethana shqiptare, kur njerët e duan pasurohen me vrap, me ngut, me çdo kush, me çdo shpim. Se është pushtet, para është pushtet i madhe, dhe gjithë duan të jenë të pushtetshëm, për puna është që si e përdorin të pushtet pastaj, këta njerëzit që kanë para. Ti vete, ke, se thua, parane, ke si objektiv njët, apo është një gjë që të vje si pasoj. Unë di them që nuk do bëja kur gjëra që nuk më pëlqejnë për para. Dhe nuk do pranoja kompromise që cënojnë vlerat e cilat unë besoj për më shumë para. Dhe thënë, nëse në qoftë të del një program që unë duat të bëj patjetër, unë bëj dhe fa lek fare, ashtu siç në qoftë se më ofrojnë diçka për shumë para, siç ndodhi para pak muajsh, e refuzova sepse thjesht nuk. Çfarë ishte që refuzova? Diçka pa rëndësi. A nuk ka rëndësi? Me ishte një gjë që nuk pëlqeu. Që jo. ti nuk e shihe veten aty. Nuk e shikoja veten. Okej, okay, mirë, kjo është një nga vlerat për cilët ti fola. Ndoshta mund ndryshoj, ndoshta e di që shumë njerëz mund mendojnë se je re akoma edhe ke një farë siguri ekonomike tani që ke kaq kohë që ke punuar, edhe ndoshta kur të bësh shumë fëmijë do të mendosh edhe për fëmijës, do të kërkojnë ata. Unë këtë mendoj që besoj që ka punë të ndershme dhe ka punë të bukura që mund të bësh akoma. Ka njerëz që në mënyrë cinike thonë që secili prej njerëzve të ndershëm e ka një çmim. Domethënë, ata janë të ndeshur sepse nuk u është ofruar, po thonë, ai gjë që ata se e kanë stekën lart. Dhe ti e beson këtë gjë apo ka njerëz që janë absolutisht? Unë besoj këtë gjë. Unë kam për babain njeriu më të ndershëm në botë. E kam model timin. E besoj. Nuk është i pasur. Tash nuk do jetë asnjëherë. Vetë ti mendon që ka njerëz që janë absolutisht të ndershëm. Po. Në çdo rrethan do. I kam në shtëpi. Më të mirë janë prindrit tan apo ne? Zita them. Jo, nuk e kam fjalën për ne dy, e kam për gjeneratën. Po, për gjeneratën. Zita them, ajo që unë vlerësoj shumë tek prindrit e mi, është që mua më kanë thënë, ti puno kur të kesh dëshirë për të punuar, po kujdes mos biesh nga mësimet. Ajo që unë nuk kuptoj sot nga prindrit, është kur thonë që të mbaroj goca shkollën njëherë, pas taj t'i gjejmë një punë të mirë. Pse? Gjithë botën punojnë. Gjimnazistët punojnë studentët dhe nuk ka asgjë të keqe, përkundra, si puna aty të ndihmon të zbulosh veten, të zbulosh çfarë realisht të pëlqen të bësh dhe të krijosh një fokus për të ardhmen tënde. Si mundesh tani? E para njëherë të pyesësh prindrit edhe të presësh se ku do të dalë shkolla ose sa do ta paguaj babi shkollën private dhe pastaj të presësh se çfarë pune do filloj, çfarë rasti do më paraqitet, ku do më rregullojnë. Do të thënë, këtë nuk e pranoj dot nga prindrit e sotëm kur isha. Ashtu siç nga të rinjt, prindrit e rinj,
nuk pëlqen që i lën fëmijët në kontakt aq të ngushtë me teknologjinë. Edhe me, do të thënë, të shikosh fëmijë me iPad për orë të tëra, si çuni shikoja, edhe te 1000 një pse me celularin për duar, më duket e trisht, më duket sikur po humbasin fëmijërinë. Jo, ka kosto të jesh i famshëm? Jo, s'ka ndonjë kosto të madhe për Shqipërinë jo njëherë. Nuk është se mua mbrin paparacët e shtëpia gjithkohë, më kapin pa grim. Përkundrazi, keca privilegje. Keca privilegje sepse nëse njerëzit duan të trajtojnë shumë mirë, janë shumë të sjellshëm, nuk është kosto të jesh i famshëm. Foto tjetër. Sa të mira janë ato të nxeret. Këtë foto kisha unë parasysh kur thash që kam përgatitur një foto që do na bëj të flasim për gatimin. Unë kam zbuluar si pasion gatimin vonë, të them të drejtën. Këtë gjë kam shkruar edhe në libër që nuk e di nëse ka qenë gjithmonë aty dhe shfaqur më vonë apo thjesht e kam zbuluar më vonë, nuk kam zbuluar kur jam lidhur me Arditin, edhe përpiqesha t'i gatuaja aty gjërat mira. Ati pëlqen shumë ushqimi, mua pëlqen shumë ushqimi. Në familjen time është gatuar gjithmonë, domethënë asnjëherë nuk kemi patur dikë që na gatuante. Gatuante gjithmonë mami ose babi, gatuanin të dy. Gjyshet, domethënë jam rritur me gatimin. Është një terapi për mua, domethënë unë kur gatuaj qetësohem, sepse përqendrohesh vetëm aty dhe nuk rrit mendosh streset, lodhjen e punës, problemet, njerëzit. Është shplodhje e madhe. Nuk është gjë e thjeshtë për të bërë, nuk del gjithmonë me sukses, edhe sot ndodhë që mund të më prishen gjëra dhe nuk më dalin ashtu si qëtuve, por është mënyra më mirë për të mbajtur familjen gjithë bashkë. Do me thënë një vakt i ndarë i përgatitur në familje, unë besoj që është një nga gjërat më të bukura të ditës. Ti ditë gatuash, ke pretendime që ditë gatuash mirë? Po, unë gatuaj mirë, e them pa modesti. Këtë gjë e thotë Arditja, po e thonë edhe njerëz? O, këtë gjë e thonë shumë njerëz. Nuk besoj që ta thon për të bërë shefin. Duket se marrin pjatat, vin prap, domethënë rrin aty te dera, kërkojnë kur do na gatuash. Unë ftoj shumë njerëz në shtëpi, pëlqen shumë që të ndaj dreka darka me njerëz të ndryshëm. Nuk porosis kurr në shtëpi, domethënë mendoj që është jashtë logjike të jesh në shtëpi dhe të porosisësh nga restorantet, pëlqen shumë të ha në restorant. Po nuk e di, për të parat shik kreativitetin tënë, që sot do të vijë unë sot për darkë me shojën ti, me shpinë tënde, që do gëtuaj? Që ti bjeti, mish apo peshk? Bëf, të dyja. Të dyja? Po me që së është darkë bëm peshk, ti nuk dhe pesoj që do doje pasta, se në duke që kur ke filluar pak me dieta. Po, kam duhet ma qik dieta. Ok, për qenë krudot? Krudot po. Ok, do bënim sa kruto, pastaj do bënim një kalamart mbushur me perime, që mos ishe shumë i rënd. Do bënim një peshk në kryp, që është mënyra që mua më pëlqen më shumë për të gatuar peshkun. Do të mbërsi? Jo, në qikë verë. Verë pa tjetër. Po ideja librit si lindi? Ideja librit lindi nga këmgullja e shoqeve për recetat. Si e ke bërë këtë, ma shkruaj këtë dhe unë e kava vetën që shkruaja në kompjuter dhe i dërgoja me e-mail si bëhet supa me thjerëza, si bëhet, po i tregoja shoqeve. Kur një natë, duke u kthyer nga plazhi, ishte fund maj, kisha mbaruar me Big Brotherin dhe kisha gjithë verën pushim. Nuk kisha asnjë impenjim gjatë verës. Dhe i them Rudina Xhungës, me atë kam darë fillimisht. I them, si mendon, sikur të bëj një libër me këto recetat e gatimit që më kërkoni ju gjithkohës? Edhe sikur mos ta blej njëri, thash, pak do e keni juve dhe zë më të shpondi për receta. O, thash, ide shumë e bukur, bëje. Edhe fillova të mendoj për të, seriosisht, e konsiderova si projekt. Pata fillimisht shumë tundime nga shtëpitë ndryshme botuese që kur e morën vesh që unë po punoja për këtë projekt, kërkuan që të bashkëpunonin në mënyrë të tillë që unë të kisha emrin, dhe recetat i bënde tjetër kusht, kujdese një fotograf profesionist, kujdese një kushiniere profesioniste, të ishte një redaktor profesionist. Po, gjukova që ai libër nuk do të ishte më imi, do ishte një libër thjesht që do mban të emrin tim, kështu që vendosa që gjithë shka ta bëja vetë, dhe unë i kam shkruar vetë recetat, i kam bërë vetë fotot, i kam gatuar vetë gjërat në shpinë time, pikërisht me ata aparatin me cilin përbën foto ledioni tani, po shumë nga fotot janë bërë edhe me iPhone, sepse ti kur je duke gatuar edhe je me një lukë drurin, një në dorë edhe po digjet që e pa nanën tjetër, më thënë, e fundit gjë që shkondërmënd është fotoja. Dhe ka qenë një periudhë stresuese për Arditin, sepse nuk kam të do të pa bërë në foton. Arditin e ke përmënd shpesh sot, o?
kjo të demonstronë që është një intervistë personale, unë s'po përmend artistin të Big Brother. Është 5-6 herë, shenjë mirë. Ardit është durë nga parë tani, sigurisht. Se di, nuk është ja pasionuar pras televizionit, duke shikon programet e mia, është... Më kanë shpi, nuk kanë nevojë të më shohë në ekran. Në gjë, po, libri ka pas vlera praktike, në kuptimin, e kam blerë se ka bërë Arbana Osmani, apo e kam blerë dhe kam parë një gjë? Jo, e kam blerë se e kanë bërë, edhe këtë e shikojë. Kanë thënë njërës rrugës që kemi bërë? Jumë s'ka nevojë për njërës rrugës, ekziston Instagrami, se unë Instagrami prandaj, për e libri të hapa, edhe ekziston ajo që quhet hashtag. Dhe hashtag është një frazë që ti vendos me një kështu si rrjet përpara. Edhe unë e kisha këtë hashtagun receta për njerëzit që dua. Dhe i thoja që kur ju të gatuani recetat e këtij librit, vendosni këtë hashtagun, thonë dua të shoh. Dhe nuk e kiten sa shumë ka, do më thënë me mira ka pjata nga libri që i kanë bërë njerëzit edhe më kanë tag. Po mirë, librin, ti mendon se e kanë blerë për këtë arsye, me kanë besuar që ti je guzhonjere e mirë dhe ne tani edhe mund të bëjmë gjë, po është edhe emri që funksionon. Nuk di se sa kopje realisht ka shitur libri, se vazhdon çesja akoma. Botusja ime mund t'i japi një shifër më të saktë, po di diku te 20.000 kopje, ndoshta më shumë ose më pak. Nuk besoj që një njeri, domethënë një popull, nuk besoj që blen 20.000 kopje të një libri sepse e ka bërë Arbana Osmani. Besoj që është ka një sër gjërash. E para, ju ka pëlqyer, domethënë kishim më parë libra gatimi shumë të mirë, shumë funksional, po me foto të tmeshme ose me foto pa foto cilësore, domethënë ti nuk e dije se çfarë po gatuaj se nuk e kishe foton e parë. Ky paktën ka foto cilësore. Recetat janë të kuptueshme, domethënë recetat janë for dummies, për budallënj, pa dashur të keq kuptohen. Janë recetat të tilla që edhe Muçi, që nuk ka prekur asnjëherë lug me dorë. Gjithashtu është vërtet, edhe gatuaj në shik. Ashtu. Ta marr dhe ta mund ta bëj recetën. Një tjetër gjë që besoj njerëzit e kanë vlerësuar dhe prandaj e kam blerë librin, ka qenë çmimi i lirë i librit, dhe kjo ka qenë kushti i parë që unë i kam vënë botueses. Unë i thash nuk e shes librin më shumë se 10.000 lekë të vjetra, asë që nuk diskutohet. Gjithë nga thënë, është çmënduri, është kosto shumë e lartë, ai e ka koston shumë lartë si libër. Tash unë me këtë libër nuk dua të fitoj, domethënë nuk është qëllimi im të fitoj lekë. Ai është, si më thënë, një album i jetës time, sepse ka receta nga gjyshi, ka receta nga prindrit, domethënë ka një tregim për secilën recetë, dhe nuk është qëllimi im që të fitoj me këtë libër. Është një libër që po e bëj thjesht për kënaqësi. Dhe duaj që ta kenë njerëzit në shtëpi. Tani ne jemi në fakt jemi në fund? Në fund programit. Jamë vu, rrodhi shpejt, a? Shumë. Është hora 3 gjithë. Në tishme është këtë rrjetë shpejt për ty dhe për shikume si të për mua. Jo, bebe, besoj që nuk e di, ishe i biset që kush ka qenë, nuk do një sinkronizuar, dhe jamë vu, këtë ora, njuzi, nuk besoj se i ka ndruar kanale, dhe një se i ka ndruar premeje, se ka njërës që e tonë përësye të natyrës jo televizive dhe edhe nuk kanë qëtë më shojnë, përësye politike kanë fjallin, përësye të shkak qëndrimet mija, se unë baj qëndrime, po thuaj se gjdo ditë. Po prej te, asë një nuk e ndruar kanale, dhe të dishtë. Falemderit shumë. Ishte shumë qef që të patër. Falemderit shumë, shumë qef të dhe për mua. Mirë dhere, programi Jamë Vu, si që keni pas rast të mërë një vesh, qështani e tutje do tjetë nga ora 9, asgjithë tjetër nuk kanë ndryshuar, moderatori është po ai Mustafa Nano, ne do shihemi bashkë si gjithmonë të premten e ardhshme, në orën 21 në Ora News. Një tjetër.